tej temi ko bëk të shëmër vesh. Na shëshroj për 4 muaj me radhë e madje banorët e Big Brother VIP Albania janë bërë pjesë e pandashme e atyre që i shikuan shumicën e kohës. Ani pse ka një javë që mbaroi, kjo final u shëshrua me polemika të shumta. Njëherë për shkak të rënditjes që sipas publikut ishte e padrejtë e pastaj për mungesën e disa banorëve në post Big që mbaj të martën e datës 28. Lë finalen i pari, meritoni. E nisim nga fillimi, meritoni Heidi ishin të pare që eliminuan duke bërë kështu që rjeti të vloj nga komentet negative për produksionin, sepse në sondazhe Mjekiqi dhe Veshaj ishin dy nga banorët më të preferuar për të fituar sezonën e tretë të këti formate. Dhe lind pyetja, a ka më shumë fansa Heidi cila ka jetuar e vepruar në Itali, apo meritoni që prej vitësh është në ekran dhe ka më shumë bagazh? Se kjo mbetët vetëm një pikë pyetje, sepse në realitet ai fitoi shumë se çmimin, mori dashurinë si ndjenjën më të bukur të secilit person. Ai dhe Elnisa duket se po i shijojnë ditët më të mira, ani pse gazetarët po tentojnë ta kapin çdo moment që është i mundur. Gjen keq, nuk kam postuar më parë, por këto ditë kam pas sa probleme. Heidi ishte bërë folur më njëherë pas mbarimit të Bigut, sepse pati një konflikt të vogël me partnerin e saj Romeo, i cili fitoi vendin e tretë dhe hoqën njëri tjetrin nga Instagrami. Vazhdon garën sonte e glë. Por hatërmbetja Veshaj, që e dashura ti qëndroj deri në fund, bili duar trokite eglën për fitoren e saj, kaloi dhe qifti janë bashk edhe në ambiente privata. Këtë dëshmon më së miri kjo video, ku Romeo si një romantik i vërtet luajti në piano për qefin e bacit. Je shumë mirë, bënë shumë mirë. Pa, mirë mjes. E di që me votat tuaja unë e kam fituar Big Brother. E kam fituar. Nga këto çifte kalojmë tek finalisti që mori vendin e dytë, Jul Deda. Ai përmes një video që postoi në Instagram hodhi benzin duke thënë që vërteta shpejt do të dalë në shesh. Kjo ka qenë një rrugëtim sa i bukur, por edhe me kleçka. Po e them edhe një herë që e kam fituar Big Brother. Dhe këtë ma keni treguar ju nëpërmjet fakteve që nga marrë vesh pasi kam dalë atje. Por që të gjitha do sqarohen e vash. Ne këtej themi kopsh bektesh e mërvesh. Aktori që më pësht nga egla pretendojnë që produksioni e ka favorizuar atë shumë sa i dhe qmimin e par asaj që mori zarf të zi, që uan në përrugët e Tiranës e madje asaj që ofendoj e bulizoj jo vetëm femrat, por edhe me shkujt brenda shtëpis. Post Big Brother u shoqërua edhe me diskutime të ashpra dhe ishte Ledion Liqo ai që për të gjithë e sqaroi që në fakt bredhja e eglës në rrugë ishte vetëm momente kur paparaci e kapi teksa doli nga psikologja. Sipas drejtuesit të Big Brother VIP Albania 3, ajo i kreu të gjitha kontrollet para se të izolohet në dhomën e bardhë, ku kjo sekuencë shkurtër televizionit i siguroi miliona shikime. Një nga videot më të klikuara ka qenë videoja e eglës në dhomën e parë. Nga këto tema kalojmë tek një moment aspak i këndshëm që i ndodhi eglës. Ajo duke hybur shkallëve për të futur në emisionin e të martës, mori në thu e lëndoi këmbën. Dhe sipas burimeve të emisionit në Zoom, gjendja aktorës sënë nuk është e mirë dhe sa aktualisht gjendet në spital. E po nuk thonë më kotë mos të kap syri keq apo mallkimet e të tjerva. E vëlla, për këtë të fundit jemi më së të sigurt se ka pasur sulme nga të gjitha anët. Njëherë nga të gjithë konkurentët që u shukuan kur Ledion e emrin e saj si fituese, e pastaj edhe nga publiku që prisnin emrin e Romeus, e më pas të Juli duke ditur famën që ka pasur ndër vite artisti humoret. Sidoqë të jetë, ajo që ka rënë në sy është se Luizeli fituesi i edicionit të dytë e ka përkrahur eglën dhe kjo video dëshmon simpatinë që këngëtari shqiptar ka për të.